Në himër do të mbajnë zgjedhje të reja, pas e që së mandatit të Fredi Belerit nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, Presidenti i Republikës Bajram Begaj ka caktuar 4 gushtin si datën për mbajtjen e këtyre zgjedhjeve. Gjithçka erdhi pasi Komisioni Qendror i Zgjedhjeve i hoqi gjatë kësaj të premteje mandatin Fredi Belerit, ndërsa Presidenti i Republikës Bajram Begaj takoi Ilirian Celibashin për të caktuar dhe datën e zgjedhjeve në këtë bashki. Më herët Këshilli i Ministrave ka nisur procedurën për zgjedhjet e pjesshme në bashkinë e Imarës, pasi Komisioni Qendror i Zgjedhjeve shpalli të pavlefshëm mandatin e Belerit, duke hapur kështu vakancën për një kryetar të ri. Me anë të një kërkese zyrtare drejtuar Presidentit Bajram Begaj, sekretari i përgjithshëm Ëngjëlla Gaçi ka njoftuar kreun e shtetit për krimin e vakancës për kryetar të bashkisë Imarës, duke kërkuar kështu caktimin e datës së zgjedhjeve të pjesshme brenda afateve që përcakton ligji zgjedhor. Nisur nga sa më sipër dhe në zbatim të detyrimeve ligjore që burojnë nga Kodi Zgjedhor, përkatësisht neni 10 i Kodit, si dhe neni 61, paragrafi 4 i ligjit nr. 139/2015 për vetë qeverisjen vendore, ju njoftojmë për krimin e vakancës për kryetar të bashkisë Imarës, e si rjedhim caktimin e datës së zgjedhjeve të pjesshme për kryetarin e bashkisë Imar brenda afateve që përcakton ligji zgjedhor, thuhet në kërkesë. Por Presidenti Bajram Begaj nuk ka vonuar dhe nuk ka humbur kohë, teksa caktoi këtë të premte 4 gushtin si datën kur pritet që në Imar të mbahen zgjedhjet e reja.